Një bilion po na jep. Na të do. Edhe shpe jena 200 level tash, jena ba shumë level. Hajde me provu qëtu a mujna me kalu. Oj shpe, bani like, bani subscribe dhe bani shpe në këtë video 50 like se e di që mujni shpe dhe hajde vazhdojmë video. Shkon video deri në fund. Jo, përshëndetje shpe dhe mirë se erdhët në një video e re. Sot jena me këtë lojë shpe me me tastjer. Është admin abuse, shpe admin abuse i e ka spawn kësi treadmill shumë të mirë, kështu na jep 360.000 për sekund shpe. Këna me ba shpe, unë kam me prit deri sa ba ma shumë level edhe vazhdoj videon shpe. One hour later. Shqipe, është na dhonë shumë 1.4 milion. Shqipe dalim 120 level, shkojmë te World i dytë. Këna prit shumë për me shku te ki World i dytë, kështu që shikoni videon deri në fund se do t'jetë një admin abuse shumë i fortë. Hajde shpe ka, ka ba shumë spawn kësi qelë sa na për mob. Shumë po bon nasi na jep ka 7, 7, 17.000 kësi kupa. Shumë e mirë është shpe. Se ne s'mujna me marrë shumë se është S'mujna me shku shumë lak se kam provu ku mund me shku jam tash edhe ma shumë level mujna me shku ma lak. Po se kam provu sa, sa lak mujna me shku. Provojna masa me shpe sho dhe në këtë video muj me dal te World i dytë shpe. Nëse muj me dal te World i dytë atër mirë është. Nëse doni shpe shkoni në këtë video deri në fund e bëj edhe ma shumë pjesë me këtë lojë. Hajde me marrë plot kësi. Ma, 200.000 kam basë, kur sa jam këtu. Tash edhe ma shumë kam të marrë kësi e, level, XP ja. Hajde, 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 hajde. 300.000 i kena shpe. Hajde me marrë plot tash. Qat, qat, qat. Hajde. Ka kënaj s'ka. Ka ba 480.000. 50.000 required. O, na mujtë me blej edhe nëse tash. O, cila dhe blej tash. Qëta me blej shpe? 10% speed. A me blej 100.000. E blejna qëta 100.000. Edhe Për dalo Edhe qëta për blej. Tash po më jep ka 900.000. Hajde shpe me unë po ri qëtu deri sa bojnë. Deri sa nxjerr nëse tjetër më të mirë. Po presun qëtu. O shqipe ka bon këta admin abuse treadmillin këtu ja ja. Ka 115 milion është na i dhanë. A, qelëm World Edition. E kena hap World Edition. Po rina qëtu shpe për shti video unë deri sa bojmë. Deri sa e hjek këtë shpe. Pres deri sa i boj ma shumë. Sa level ka mu ba? 200, nuk e di ka, sa ka mu ba. Edhe World 3 që ka thonë se ka me dalë shpe. E bana rebirthin e gjash, më të shkajtë mu e hip tash prap mu ba. Po bana rebirth deri sa muj. Shqipe kena dalë 150 level jena tash. Ka me ba edhe një rebirth. Se disa rebirtha kam tash i teti shqip. O, sa prallë shpe jam të ip, sa shpejt jam të ip level. 756 milion për sekund. Kur dalë me 175 level e bojnë edhe rebirthin tjetër shpe. 7.5 speed ma shumë. Këna me ba shumë pare shpesht edhe këna hap World Edition. Këna ba shumë këtë admin abuse, shpe shumë admin abuse i mirë ka është ka. Nëse doni shpe ma shumë me këtë lojë, bani like, lënja një koment. Edhe mos harroni shpe subscribe sa ma shumë. Pështi unë në video shpe deri sa dal 175 level ose nëse e hjeki nuk e di këtë. Treadmillin nëse se hjek, dal sa të muj level, bana rebirth, bëj ma shumë edhe e vazhdojmë asane. O shpe kena hi qëtu me një portal, duhet me luftu këtu për me nejt. Nëse të vrasëm. O, prit qëtu. O, ka 12.000, nuk pas shumë. O, ri qëtu, shpe. 150 level. Një X100 ose XP ja ka ra pak shpe tash. Se na ka shumë level. Tash vetëm duhet me shku me vetë shpasi. Pasi sajnë kupa. Oh, win sa po na. Na dha nuk e di. Vetëm me shku me vetë. Pa 4.000 tash. Se u jep ai event. S'po më nga me marrë shumë. Oh, Clem Hill box. Thought you can't do this, nuk mundi me ba. Hajde. Shko nëse doni me hinë në këtë lojë ma shumë admin abuse. Shumë në me shko se shumë fort i bën kanë admin abuse këtu. Ose e shumë fort janë ba. Nuk e di çfarë duhet me ba këtu, nuk e di. Ç'kan boss event, çka nuk e di çfarë. Kam hi asnjëherë këtu në admin abuse. Para herë, nëse mundni shpën këtë video, 50 like mi ban shpe. E di që mundni mi ban 50 like, nuk janë shumë. Bajni 50 like ash. Hajde, hajde, hajde. Mbet pak që si kupa. 60.000 na i dha. Qa tjetë 60.000? 60.000. Hajde, hajde, vetëm me i të shpe me marrë pak kupa. Se s'kena hiq kupa. O, kupa. U, Sacred Key, shpe. Është bo spam. Po di për çfarë. Win sa ti ka bo X, XD. U, 100 një win sa na jep të shkoj me audio. Oh, oh, më vraf. Im prap, im prap, im prap. At, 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 at. Këna ba 1.5 milion. Hajde, hajde, hajde. XD win sa ti ka ba edhe X250 XP-ja. Kemi ba 2 milion ma shumë ose që ba. S'jam të du pas shumë. Me shku te World Big që pak me me off. Ose është më kollaj me marrë kup. Ose me rrit me nejt qëtu. Ose se këna me ba ma shumë, se di, nuk është pak na ka ky event. Hajde, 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 hajde. Ja, bo në spawn pak. Di që ka me ba. Oh, X400. Speed ka bash. Oh, prit me i qëtu. Oho, 1 bilion po na jep. Hajde, hajde me nej qëtu shpe pak. Shti video. Hajde shpe ka. Nxjerr kësi. Prap kësi kupa për me marr. Me marr pak edhe po ip na prap ajo. A mujna me ip këtu po. 300x plus 400x kena. 1 bilion po na jep. Na të dal shumë level. 175 rebirthi. Tjetër se dja mujna me ba. A e bajna nuk e dish. Po pres pak dhe na bajnë shpe të sene. E pa shpe. Shpe kom ba 5, 5 milion kupa. Këtu ka 1.6 milion për me jep. Po e shoh mi sa mujna me. O shpe kom marrë një kësi Cosmic Trail. Kjo që të lënë mas kur hejt. Edhe një aura shpe të glow aura. Kom marrë shumë kësi wins, a nëse wins a i kom blej, kështu që është shpesa që marrë një sen. E, Po shpe World 3 që është të u hap, tash kam u hap World 3 që e shoh mi si qysh po është. Po shpe hajde me shku te World 2 që e shoh mi. O, World 3 që 3, 530 level. Oho. S'besoj që kena me mri një atje te World 3 shi. E shoh mi admin abuzin tjetër nëse lujna shpe e shoh. Hajde ta shoh mi këtë Worldin e dytë. Shumë nga dalve jam të vrapu. Oh, 250.000 po na jep qaty. 280 level recommended. Oh, oh, po tu, në kur nërë s'ka me mri. Oh, admin abuse treadmill. Ah, shumë pak po na jep. Oh, është glitch, nuk e di që. Shkoj me marrë naj wins këtu. Oh, oh, s'tu s'm kalova. Hajde ma shpejt. Oh, oh, s'jam të kalush. Ec, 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 ec. Shumë speed lip ka shpejt. Ja, du me prit se jam të kalu. Ec, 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 ec. Hajde shpe me e ba rebirthin tjetër e ba na shumë shpejt kena tu i shpe level. Po ri qëtu se e ka ba shumë fort shpe këtë, po ri qëtu unë deri sa ba ma shumë level. Hajde shpe jena 200 level tash, jena ba shumë level. Hajde me provu qëtu a mujna me kalu. Orzit e kalum për pak. Ama tash. E, qëta, që aty e bana një trik, nuk e di qysh me ba tash. Po, qëtu po pres pak se është pak zor. Provojna edhe nërshme. Jena ba shumë të fort, ja vlen kjo video shpe. Ma shumë se 50 like, ama unë vetëm vali pi 50 shpe. Ec, ec, ec. E kalova shpe. 1.8 shumë pak e po na jep. Hajde me hangër që këtë pizza. Ec, ec, ec. Ec, ec, ec. Ec, ec, ec. Mirë është. I morëm 1.8 milion, nuk e di. Shka mujna me blej 350 milion shumë. Blejna naj set shtu, naj trails 50 milion e shoh mi qëta besoj se e blejna. Po thot shpe me ba sa ma shumë rebirth, kena ba max rebirth, ne. Që mujna me ba, s'mujna me ba ma shumë. 400 level më duket i shqipe me e marr me shku te World 3, besoj se në World 3 në mrina shqipe. Nëse dojni ju ma shumë pjesë shqipe. A mujna me kalu? Se thot 200 level ta di unë shqipe, nuk e di qëta. Se thot 200 level, unë jam 200 level s'muj me kalu. Se di pse po thot. Ec, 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 ec. Para me i marrë që aty ma pak. Sa ka i 50 milion ai Railsi. A, i mrina besoj, nuk e di, është mund edhe me up. Kjo wins aty ekstra, nuk e di kur upin edhe 8 minuta. Për 8 minuta i mrina besoj. Kena me ble edhe në qasi aura besoj 10 milion, duhet ish. Edhe e blejna, edhe mos ana e blejna edhe. Mas këti trail si të blejnë ata urën shpe. Se besoj se ma shumë ja vlen këtë trail si sa urën. Po më shtejpi këtu arova me prit. Hajde këtu. Pa be ma be preka mas. Ac, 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 ac. Dhe, 13 milion, ma shumë për 50 milion daj. Nuk e di a muj mi ba. A, i morëm. Ala 15 milion edhe shumë janë të në auto këto, ha, shumë shpejt po mbyllet ajo është. Do të vërdishi shumë dopt janë. Këto për me kanë i fond, do të me kanë një 3-400 level. Hajde, sa kena ba 7 milion. Shpa, unë du të me shti pak videon, se s'besoj që i mrina shpe. Me shti pak video. Hajde shpe, 28 milion. S'besoj që kam i mlejth krejt, nuk e di jam i mlejth shpe. Të blejna nërë qëta shpe 10 milion. E blejtëm qëta. Mos a ne i mlejthmi edhe për këta 50 milion besoj. Ama shumë është të na u duft shpe. Besoj shpe se me qka zhu me përfundu, s'po muj ma shumë. Me qka zhu me përfundu, mos harroni me ba like, subscribe, shpe dhe ta leni një koment shpe. A doni me vazhdu ose me i ma shumë na për admin abuzat e kësaj lojës. Edhe shihemi videot e radhës, ju rrit Zoti, bye bye.